Kemi parë ditët e fundit të diskutohet për buxhetin e vitit 2020, si do të ndikojnë ekonomiku, do të përqendrohen investimet, por për të gjitha këto, për gjendjen e biznesit dhe a do të ketë rritje ekonomike në vitin që do të vinë, do kemi zgjedhur për të folur në fakt me profesorin dhe ekspertin e ekonomisë Agim Binaj. Përshëndetje, faleminderit që pranuat ftesën tonë. Edhe juve i keni parë zhvillimet e fundit Faleminderit. për buxhetin, si e shikoni? A është përqendruar në fakt investimet në ato degë që vërtet ka nevojë ekonomia? Si që dëgjova dje dhe ky diskutim po bëhet në Komisionin e Ekonomisë, kuptohet që çdo vit nga një vit tjetër do ketë përmirësime, do ketë rritje. Problemi është që a janë të qëndrueshme rritjet apo jo? Do më thënë ajo që kemi projekcioni ju në buqetit, të ardhët do t'jenë qëndrushme, rritje GDP-së do edhe qëndrushme, se ne edhe vjetë, normalisht ne parashikonim që të shkonim në një rritje të prodhim përgjithshëm brut, 4%, 4.5%, por fakti është që ne këtë projekcion që kishim e ulëm dhe tashi parashikojmë të 2.9 e tjera. Pra, problemi është që këto parashikime, a janë të qëndrueshme, a realizohen, se projekcionet mund të bëhen, po puna e se cila do t'jenë ato tek të ekonomisë që do të sigurojnë rritjen e ekonomisë. Për shembull, po të shikojmë ne, për shembull, ne kishim mbështetur rritjen gati 50% rritjet prodhimit përgjithshëm bruto te hidrocentralet, te energjia ujore, po ja që nuk na ra shiu tamam dhe ne u detyruam që të ulim këto projeksione. Kështu që problemi është që të kemi një rritje të qëndrueshme, ne duhet, për shembull, një nga burimet e të ardhurave në Shqipëri janë ulja e nivelit të informalitetit të ekonomisë. Sepse Shqipëria nuk është një vend, për shembull, që ka një industri ose ka një bujqësi të zhvilluar apo ka një turizëm të zhvilluar, pavarësisht ne themi hyrën kaq turist, dolën kaq turist, por kur vjen puna anëtar të buxhetit nuk shikojmë ndonjë përmirësim aq të madh. Kështu që ajo që është e rëndësishme për mendimin tim sot, në qoftë se ne duam që ose në qoftë se ne mendojmë se kemi një rezervë në rritjen e të ardhë buxhetit, është lufta kundër informalitetit. Por lufta kundër informalitetit, se unë përlexoj edhe këtë fjalën e ministres që ka bërë në këtë Komision Ekonomisë për problemin e paketës fiskale të 2020, sepse ne dimë që çdo projekt buxhet për një periudhë afat shkurtër, si që është bugjeti një vjeçar, ne shoqërojmë me një paketë fiskale. Por kjo paketë fiskale duhet si themi ne, duhet ketë një bazë të qëndrueshme ku do mbështetet. Ne themi që paketën fiskale do ta mbështesim te fatura elektronike. Në këndvështrimin tim si profesionist, dhe unë normalisht jam dakord që të futet në sistemet digitale, të futet sistemi elektronik, faturës, dhe unë po shikoj edhe atë konventën europiane, po standardin europian për faturën elektronike me eksperiencat e vendeve të Europës që janë antarët BES, ne si jemi akoma antarë, dhe shumë vende akoma se kanë futur faturën elektronike, sepse fatura elektronike, për mendimin tim, është një risi, është një hap shumë përpara, por kërkon teknologji të kohës, po kërkon edhe, si themi, dhe njerëz që të dinë ta përdorin këtë teknologji. Aq më tepër që ne kemi probleme në sistemin e transmetimit. Dhe sot, për shembull, unë nga analiza që u bëi bizneseve, le ta dëgjoj kush të doj, por sot shumë biznese të mëdhaja detyrohen të bien kasës, sepse biznesi i vogël nuk i merr faturën. Po cila është pengesa? Pengesa është sepse ne kemi vënë një tratë biznesi vogël dhe themi deri 2 milion lek nuk kanë shitjet janë pa TVSH te biznesi vogël. A duhet bërë kështu? Në këndvështrimin tim si profesionist duhet hequr kufiri. Nuk duhet ketë kufi, aq më tepër në që ne futemi në vend me evazion të lartë. Dhe kjo pastaj duhet shoqërohet edhe me një diferencim ose me një përshkallëzim
të mësës. Jo standarde 20%, me përjashtimin të një 2-3 regullime që kemi për akomodimin e hoteleve, apo 6% për shumë që kemi për sektorin e bujësis, për ata që dorsojnë si qishte qumësi, apo zardavatet, apo tjera, por unë them që këto janë pak në raport me atë që duhet bërë. Pse? Ne duhet ulim të mësën si që kanë ullu dhe vëndet tjera të rajonet, si që është Maqedonia, për artikujt e konsumit. Pra, duhet a bëjmë 5 apo 6%. Dhe them që kjo do të regulonte, jo vetëm që do të rriste qarkullimin e mallrave, jo vetëm që do të ulte çmimet, por jam i bindur që kjo do të ndikonte drejt për drejt në të ardhmen e buxhetit të shtetit, se do fusje në skemën e të vëshës rrëth 65.000 biznese, duam apo s'duam ne. Këto nuk janë eksperienca shqiptare, janë eksperienca që ka mërë vëndet tjera, për të luftuar evazioni. Pasta evazioni luftohet dhe në inform tjetër, duhet stimuluar. Një pjesë të vëshës duhet i kthehet konsumatorit, mbraps, që a i të detyrohet në përmjet kësaj, në përmjet këti vetë dërgjëjsimi për të rejqën e kuponit apo faturës fiskale, që a i të atreqi, sepse duke i grumbulluar këto në fund muajt, për shumë sot këti 650.000 pensionist, që 70% apo 80% pensionin tyre e harcojnë për të ngrënë. Pra ky është problemi, kështu që në qovë se ti përdor këtë mekanizëm, në qovë se ti unë të vëshën për artikujt e nevojës parë, ose artikujt e konsumit i gjërë, si që janë buka, mishi, qumshi, kudi unë, që janë të përdiqme, unë kam bindjen që kjo do të nikoj drejt për drejt, edhe në rritjen e të ardhë buqetit, dhe në ulljen e evazionit fiskal nga 20-25% që e kemi në evazionit fiskal të ardhë buqetit, që këto përkthehen me një të ardhur që shkon në buxhetin e shtetit rreth 800 milionë euro, të paktën mund ta përgjysojmë dhe buxheti i shtetit do të ketë një përfit të shmëri, sepse aktivitetet e Shqipërisë, ne nuk kemi industri të madhe. Aktivitetet e Shqipërisë janë shërbime, janë edhe tregti ose prodhim bujqësor, po dhe prodhimi bujqësor në shumë raste është i paformalizuar, etj. Etj. Ose ai prodhon për të siguruar nevojat e veta dhe jo për treg. Kështu që ne këtu duhet të synojmë, do me thënë, duhet shkojmë drejt shkallësimit të vëshës në qofë se duhet të luftojmë evazionin fiskal. Ta shi, teknologjia është jetë mirë, po teknologjinë e përdor njeriu, dhe teknologjia asë një nuk bëqutira. A i që si bje kasës, a i zoi bjerë dhe faturës nesër. Unë jam ndër njerëzit, jam skeptik, po unë e shikoj realisht, sepse kur them unë që një biznesi madhë që shetë me shumicë, detyrohet të shes me kasë rreth 20% të xhiros tia, ose të turnoverit, ose të shitjeve gjithsej, kjo të rekon që shikohet masë në informalitet e ke këtu. Pse? Sepse biznesi vogël që është pa të vëshë i bën presion. Kur? Ky qarkullim do të shkoj deri në fund. Ne kemi eksperienca të gjithë vendeve. Shko për shembull, shiko Turqinë, s'ka kufi fare. Shko shiko Gjermaninë, të vëshën për artikujt e konsumit e ka 6-6.5% dhe ka të diferencuar edhe në kasë. Dhe kështu që artikujt janë me 6% llogaritin direkt dhe nuk ka ndonjë problem. Pra unë këtë shikoj diferencimin e të vëshën se shikoj si një rezervë shumë madhe, jo vetëm për buxhetin, por dhe për rritjen e prodhimit përgjithshëm bruto. Zoti Bine, ndërkohë që ne flasim për taksat të larta ndaj biznesit, gjë e cila i ka dhe penalizuar ata, kemi edhe një dështim në mbledhjen e të ardhurave. Unë nuk i përkas kësaj kategorie që të them që biznesi i Shqipëri taksohet shumë. Jo, nuk jam për këtë. Tek ne bizotron ekonomia informale. Kështu që para se të flasim për taksat larta, ne du të bëjmë të dëngjeshëm biznesin që t'i pagoj atë që duhet shoqërisë, shtetit. Pse, sepse këshu është e lidhur kjo, në qovë se buqetis do grumulloj të ardhra, pasaj qarë do i vestoj, në të mirë të publiku, në të mirë të njerëse. Por kjo duhet shoqëruar me këtë gjë. Pra që një sistemi thjesht, një sistemi diferencuar i të vëshës, sepse gjithë thëmbra e kilit në qarkullimin e madhërve, nga një altë, nga altë këtjetër, nga dogana, deri të konsumatorit fundit, është të vëshëja, për ndaj që e tatimi vlerësuar. Në fundit edhe të vëshëja është një loj tatimi tërthort, që ti e arkton nga konsumatorit dhe duhet i aderës bugjetit. Por në qëpëse ti përjashton 65.000 ose 20% të bistenseve, nga 120 ca që ke gjithsej, 126.000, atëre kuptohet që ti ke lënë një hendek shumë të madh për evazion. Duhet mbyllur ky hendek. Kështu që këtu
lufta duhet bërë për diferencimin e të fshës, për t'i bërë të ndërgjesh mirës. Fatura elektronike nuk do të bëjë çuditëra, aq më tepër që ti ke vendet zhvilluara siç është Franca, Gjermania dhe nuk e ka futur akoma faturën elektronike. Ne kërkojmë ta fusim me një kulturë, me një sistem, transmetimi që ka plot probleme e tjera e tjera. Tashi kjo është e mirë, digitalizimi, teknologjia, shekulli 21, i ka të gjitha të mirat brenda, por duhet gjetur momenti, duhet parë kushtet, duhet parë psikologjia e këtyre njerëzve që në Shqipëri, derisa ti ke një evazion 25%, ti nuk mund të luftosh me një të rënë. Pra, duhet përdorësh këto mekanizma, një nga një, shkatzimin e të vëshës, këthimin një pjesë të të vëshës mrapsh e të tjera të kësaj natyre, si që kam bërë dhe vëndet tjera, si që ka bërë Çekia, Maqedonia. Për të veshtin Maqedoni, për shumë turisti që vetër Maqedoni, rridhë jetë dit, vetër gufi këse e të vëshë e mrapsh. Pra, shiko qa forma janë këto. Ose ka forma stimuluse për investore, për shumë që kanë diferencim të tativitive. Ja, si që kemi bërë ne këshu për industrin e makinave, që mund të zbres në 5%. Pra, nga 15 që është tativitim, mund qojmë 5. Që kjo qa do të bëjë? Që do fusë për shumë, kuptojnë, ne nuk do të prodhoj makina. Por ne mund të prodhojmë pjesë për makina, si që kemë pasur në tradit, edhe në sistemin e mpashëm. Kështu që kjo tradit, mira kanë kapur, kjo pozitive e, sepse kjo ka ardhur edhe mendimin nga biznesin, nga shoqërit e biznesit. Këto ndërmarjet që përdoren për automotive, do me thënë për prodhim pjesë këmbimi, është kjo, që të ativitimi nga 15% që është të ativitimi për gjithë biznes tjetër këtu, do jetë 5%. Kjo e stimulon investimet në këpë. Pse se mëson njerës, për shëmull, prodhon pjesë këmbimi për makina, pjesë elektronike. Ka filluar kjo lojgje në Shqipëri. Ketë disa firma që operojnë dhe unë bires edhe konsultojnë në të pikë. Kështu që kjo e mirë. Por problemi e në që e gjithë lufta kundër informalitetit duhet shoqërohet kras asaj që themin e digitalizimit ose faturës elektronike, kjo duhet shoqërohet edhe me këtë gjën tjetër. Pra cila gjë tjetër? Diferencimin të fshës. Unë i qëndroj kësaj pikpamje. Tashi nuk ka rëndësi cila fort politike dhe da bëj kushdoj. Problemi e që bisesi ka nevoj për të lojë regullimi. Në qovë se ne duham që njërës të bëjmë dërgjeshëm dhe ata të kulturohen që të pagojnë regullish detyrimet. Shtetit, pra një sistem të thjesht, nuk është Shqipëria në vëndet me normën fiskalet lartë në raport. Shqipëria është vëndi që në raport me vëndet e tjera të rajonit, gërmullon rrët 20% më pak të ardhura se sa vëndet e tjera të rajonit. Nga se ka ardhë kjo? Nga informaliteti? Nga informaliteti, se kjo është informaliteti. Ne kemi informalitet lartë. Se kur të vëndet e tjera mund të kemë 15-20% mund të ketë, edhe Serbia e këto vëndet e tjera, ne kemi 20-25%, kjo është maci. Biznesi, shoqërit e biznesit vogël dhe ato të mesëm në fakt deklarojnë se ndryshimet e shpeshta fiskale i kanë penalizuar edhe në fakt i kanë falimentuar, është e vërtet kjo? Nuk është e vërtet kjo të ashi se biznesi vogël, qa paguan biznesi vogël? Vetëm sigurime shoqërore, qa paguan tjetër? Paguan dhe nëjë taksës, për shumë lokale qa paguan këto që janë të bashkisë, që bëhen me vendimet kësit bashkjak, qa paguan biznesi vogël? Bisen si vohë nuk paguen që, por problemi e është që ti duhet të ndryshojt dhe të kulturën e të bërit biznes. Pra, duhet për shëmull e ke parti, për shëmull ke parti në një studim, për shëmull të rruga mësim shyri, si që ka bota që duhet këtë kajtë kafene, duhet këtë kajtë restorante, duhet këtë kajtë dyqane buke, kajtë dyqane mishi, kajtë dyqane sërsavatesh. Se në qofë se ti, unë kam gritë një kafene dhe ti, po këtu në kufirin ti më gërë një kafene, atëre si më mbronë mua ati si biznes që unë të realizojë, nuk e studimet tila. Kështu që në qofë se ti ke një mbingar kesh, prandaj përse më gjithë bota ka një politik marketingu, dhe politika e marketingut në gjithë botën thot 4 pët e marketingut. Kush janë 4 pët e marketingut para se të filosht një biznes? Është price, është shmimi, place, është vëndi, promotion është përgjësimi, production është produkti. Pra, janë të katra këto që kur ti hapë një biznes, duhet i përshë bashkë. Në qovë se ti ke, do të hapë një restorant, dhe bën edhe ti pace, dhe ajë tjetëri që e kishtë duqani bën pace. Atere, ku është konkurenca këtu? Në qovë se ti do hapë një restorant, për shëmbu dhe ti do prodhosh sa produkte që nuk i prodhon këj që ke ti në kra, hajde bujru. Por në qovë se ti prodhon një një, atë e që do pështi? Atere, o do falimentoj këj, o do falimentoj këj tjetëri. Pse? Se në një zonë ka i të ngusht, me një mbingar kes të rjetëve trektare,
Nuk është, prandaj, edhe Adam Smithi të pasuria komeve të tia e trajton shumë mirë këtë gjë. Do me thënë ndarja shoqërore e punës, nuk mund bëjnë të gjithë të njëjtën punë. Dhe ai thotë, në qofë se unë hap një dyqan mishi, një dyqan sërsavate, dhe nuk kam interes, pra është interesi në qëndër të një aktiviteti ose të një marrëdhënie në një ekonomi të lirë, liberale, janë interesat, dhe nuk kam interes, nuk kam fitim, unë që të nesën e mbyll, pavarësisht se ajo rruga atje, ose puti unë, ajo lagja atje, ngeri pa mish, pa sa sa, dhe kjo është ideja. Këtu nuk të falë, ekonomia e tregut nuk të falë, ka kërkesat e veta. Në qovë se ti ke bërë një investim gabuar, dhe ke hapur për shëmu një insi tregtare në një vend gabuar, kur atje ka një 3-4 tila, atëre si do konkurosh ti atje, o do konkurosh me një cilësi shumë të lartë që të thresh klientelën dhe të detyrosh të falimentosh të tjetërin, sepse ekonomia e tregut dhe ka dhe falimentin. Por nuk janë taksat e larta që detyrojnë biznesin. Janë vendimarjet të gabuara, jo në gjithë rastet, kuptohet, të vetë bizneseve që cilin një aktivitet caktuar. Ai do të bëjnë studim, çfarë ka nevojë kjo lagje, çfarë ka nevojë kjo blok, çfarë ka nevojë kjo rrugë, çfarë ka në një artikull që nuk e kanë të tjerët që ta fusë unë dhe të kemë diçka veçori, kështu bëhen punët me studime, ka ikur koha tashi që të gjithë u, si themi, filluan të vraponin dhe të gjithë fitonin, atëre në vitet e para, në dhe një, në dhe dy, kur të regu kishte uri, dhe atëre kuptohet a i që diti, a i që operoj, a i që investoj ati ku duhet, sot kuptohet ka rritur një qëndrueshmëri dhe sot nga një qos kje filloj, a i sot a i mund të ke ndërtuar magazinat më dha, mund të ke ndërtuar një aktivitet prodhimi, mund të ke ndërtuar një linjë, etjera, etjera. Por këto kuptohet që biznesi nuk bëhet me ura, kërkon dhe studime, atë i thamë, duke mbajtur parasysh 4 pët e marketingut, atë i thamë pak më parë. Ministra Denaj, në fakt, tha se vitin që vjen, neve do të kemi një rritje ekonomike që kap shifrën e 4.1%. A realizohet kjo, a është e mundur kjo duke marrë parasysh treguesit gjendjen aktuale të vendit dhe rritjen e konsumit, a kemi rritje konsumit? Duke ta thash që në fillim, ta thash që në fillim që unë nuk jam profet që të përcaktoj, por kur unë bëj një buxhet, sepse unë normalisht i kësaj fushë jam, pavarësisht se jam i fushës kontabilitet dhe i financës dhe jam marrë edhe me buxhete, kur bëj një buxhet duhet ta kem me këmbë në tokë. Pra duhet shikoj se cilat janë, si themi, ato deg të ekonomistë në Shqipëri që do ta prodhoj këtë. Është industria, për shembull, energjetike, është bujësia, është ndërtimi, është turizmi, dhe unë e mbindur që një farë projekcioni, një farë llogarie, pa tjetër që e kam bërë. Problemi është që si do realizohet praktikisht kjo gjë. Unë them që edhe, biret, po të shikosh edhe në raportin, ose si themi në fjale që mbajti ministresha, ajo e mbështeti këtë dhe në uljen e masës e evazionit fiskal, një pjesë. Pse? Se ti të fitosh të ardhë, ti kur thua që mua rreth 50% për shembull nuk deklarohet në buxhetin e shtetit, do të thotë që kjo është një rezervë shumë e madhe për rritjen e prodhimit përgjithshëm bruto. Kur do të thënë, si themi, lufta kundër informalitetit ose formalizimi i ekonomisë. Në qoftë se ajo realizon këtë me këto deklarata që bën, duke futur për shembull faturë elektronike apo të tjera luftë evazionit, por unë them që lufta e kundër evazionit nuk mund bëhet me një ditë, sepse kërkon dhe këto të tjerat që ti bashkëngjitet, që janë të lidhura diferencimit të VSH-së e tjera politika, sqarimi publikut, përgatitja opinionit për këto fature, sepse Shqipëria, kur ty, ja ti merë të dhëna, për shembull Franca e ka faturën elektronike, Gjermania e ka faturën elektronike, me gjithse ajo është pjesë e BE-së, dhe po të shikosh, për shembull, po të shikosh këtu, këtu ka një standard, për shumë shtetë e tarë bashkimtarë aktualisht, është duke përdoru një standard për bashkët Europian, Komitet Europian të standardimit, cenë për shumë të ka që është fatura elektronike, që është modeli, të që kjo sa e ka edhur këtë edhen dhe ka nëzirë një standard, por nuk ka vën për shumë, si temi, afate që bërnda kësaj punë duhet të apështë, se cili shtetë pasaj shikon vetë bërnda kushe veç ka, ndërsa ne marim iniciativë parë, mi dakord e marim. Po, në kjo se dështojmë, kush do mbaj përgjegjësi për këtë? Kush do mbaj përgjegjësi? Tashi, problemi është që duhet parë gjithë faktorët, duhet parë faktori psikologjik, duhet parë faktori social, duhet parë niveli zhvillimit, niveli kulturës, janë të gjitha faktorë që ndikojnë
për shembull në realizimin e një mase të re, siç është për shembull fatura elektronike. Ti sot ke probleme me sistemin e transmetimit. Pa le ai të arrijë të vendos digitalizimin, të vendos aparatin, ai bën shitje dermater, bën shitje makinë, të lidhet me rrjetin e tjerë e tjerë. Do me thënë unë të shikojsh probleme në këtë gjë. Kështu që unë mendoj që në qovë se ne duham të ecim, si themi me këmë në tokë, ne njerë duhet bëjmë një projekt pilot, mund të kapim në një qytet, për shumë marim qytet e Durrësit, dhe bëjmë eksperimentin për shumë për të vit. Vidin tjetër, pasaj, shikojmë në qovë se na eci këj eksperiment në një qytet, një projekt pilot, atëre fillojmë gradualisht dhe zgjerohemi në të tjerat si pas kushtet. Pse themë Durrësi, sepse kuptohet kjo ka të bëjë me nivelin e kulturës, me nivelin psikologjik, ka një tepër që Durrësi është port i madh dhe aty futen madhrat e Shqipërisë etj etj. Kështu që duke bërë këtë gjë, unë mendoj që do ta kemi më të lehtë pasaj për ta shtrirë këtë gjë. Kemi disa projekte në fakt që janë vërtetuar korruptive. Juve mendoni se këto kanë ndikuar edhe në gjendjen e buxhetit të shtetit? Cilat janë korruptive? Kemi disa që janë faktuar, si që është projekti UNAZ-ës së re, kemi në fakt Milot Baldren. Shiko, dhe jo. Ne themi korruptive kur ato projekte s'kan filluar akoma. Pra, ne nuk duhet të ecim me paragjykime. Ne duhet bëjmë disa llogari. Për shemb, ajo që mendoj unë si profesionist është kjo. Ky portofol, që quhet portofoli pipive, partner publik-privat, është i domosdoshëm Shqipëri, a duhet përdor apo jo? Tjetër, kemi mundësi tjetër portofoli ne për të zhvilluar infrastrukturën rrugore apo të tjera? Kjo është pyetja që duhet i bëj secili. Nuk ka rëndësi cila forcë politike, është e majta, është e djatha, mua nuk më intereson fare kjo, unë diskutoj si profesionist. Dhe në këtë vështrimin tim, edhe në gjitha deklaratat që bëj, nuk them asnjëherë që ky është i korruptuar, ky projekt bie në erë keqe, bie kështu, bie ashtu. Pse? Se unë ecim me ca llogari. Unë shikoj eksperiencat e vendeve të tjera dhe kjo është shumë e rëndësishme që të sqarohet publiku. Për shembull, dje unë dëgjoja një diskutim në atë komision ekonomisë që PPP-t janë borxha apo s'janë borxha? Duhet të vendosur si borxha apo jo? Për mendimin tim, për mua këto janë borxhe, por ndryshe nga një uha, quhet borxh i shtyrë. Sepse ti në rastin konkret, për shemb po marrim në rrugën e Arbrit, që po e ndërton ajo firma Gjoka, ku se ndërton, tashi në fundit ajo do t'i dhurojë shqiptarëve një aset. Cili është aseti? Është rruga. Por mbrapsh në kohë për 10 vjet, ajo do të shtyjë këtë aset, ndryshe nga kredia që ti kredin e merë me njerë dhe fut në logaritë tua dhe fillon pagon interesa. Ndërsa ky, në pas kontratës që ka, për shemu në kjo kontrat kuptohet që ka një loj risku, se nuk është kolaj që ti të angazhosh burimet e firmës të tua të marës për sipër. Kuptohet duke qenë që është një risk, mund të ke dhe një qmim qik më të lartë, po jo qmim e 10 dhe 15 herë si që diskutohet po se për pjetë, se kjo nuk është normale. Këtë bërti në një pyetë në njëri nga këta, kura i thotë për shëmu që 1 kilometër rrugë në vëndet Europës kushton 1.2 milion euro, që kjo sështë e vërtet. Po mirë, mund t'i bësh ti si gazetare, se po diskutojmë kështu. Po mirë, këj kilometri është kilometr linear, apo kilometr katëror? Se këtu fillon i gjithë mashtrimi i publikut. Në të gjithë botën, kilometri ndërtimit e në rrugë është katëror. Po të shikosh 1 kilometër katëror në Gjermani që mund tjetë me 10 korsi. Pse? Sepse rruga ka gjatësin, ka dhe gjersin. Do me dhenë, me sa korsi do të ndërtosh rrugën e Baldren, da ndërtosh me 4. Atere, gjatësi, herë gjersi. Dhe po ta pjesosh pasaj shumën e parave, sa i delë për kilometër katëror? Kështu që në Gjermani ka kilometër rrugë që është dhe 20 milion euro. Ka kilometrë që është 90 milion, në Austri ka kilometrë katëror që është 13 milion, nuk ka rrugë mesatare në Europë me 1.2 milion euro. Ky është gabimi shumë dhe deformohet publiku. Unë kam parë të gjitha rrugët, dhe tjetra, PPP-t nuk i krijoi Shqipëria, nuk ka rëndësi nga e majta, nga e djatha, partner publik-privat. Pra, i kanë bërë përdorë dhe vëndet tjere, i ka përdorë Anglia, pëse s'ka para Anglia, kujton ti.
Po shiko, kjo është një metodë për të bënë në lëvizje burime të tjera financiare, që mund i krije, këtë krijuar privati, ka krijuar një fond, ka krijuar dhe unë të që si shoqëri, si t'ja marë unë këto, jo t'ja marë që t'ja përvetsoj, po si t'i përdor në interes shoqërisë, ndoshta dhe me një kosën qik më të lartë, por i përdor, janë burime të brëndshme që ka Shqipëria, ku që ka i ka privati, nuk ka rëndësi si i ka fituar në rrugë të drejtë, në rrugë pa drejtë, a i ka të regjistruar në bilancin e ti këto, dhe unë këtë portofol e përdor, dhe unë them që kjo nuk është pa mençuri, derisa Europa me PPP, nga viti, këto vitet e fundit, do më thënë këto 5-6 apo 10 vjet e fundit, deri vitin 2016, vazhdon dhe tashi, por tashi ka ullur pak të lloj ritmi, sepse i realizoi projektet saj, ka harxuar 359 miliardë euro. Ndërsa Shqipëria me PPP afërsisht shkon te 3 miliardë euro. Por problemi është që ky, ajo që dëgjova unë dije që nuk merr mirë, ky është borxh, por ndryshe nga borxhi u has, është borxh i shtyr në vite. Sepse unë marë përfitoj një aset dhe ndërkohë këtë aset do t'ja paguaj tjetrit të shtyrë për 10 vjetë, 15 vjetë, varet si është kontrata. Ky është problemi. Kështu që normalisht këto nuk llogariten në atë që ne e quajmë një borxh. Pse? Sepse normalisht ky është një borxh i shtyrë, shtrihet në 10 vite. Unë mund të quaj borxh vetëm pjesën e një viti, po ta shikoj unë si profesionist. Sepse kjo është ajo që quaj, për shembull do të çoj faturën ai për të marrë parat qeverisë për këtë kontratë që ka. Atëre unë borxh mund të llogaris vetëm për një vit. Për shembull që mund të jetë tazëm 20 milion euro. Dhe këto unë mund të llogarim, pse se ky është borxhi faktik, është me parë prove, është me faturë. Ndërsa ky tjetri është një borxh i llogaritur i shtyrë, quhet i shtyrë, që unë në regjistrat e mia duhet ta mbaj. Por nuk mund ta llogaris në atë që themi që niveli i borxhit në raport me GDP-n e tjera. Niveli i borxhit në raport me GDP-n duhet të jetë ai që paguon shoqëria, ajo që paguon buxheti i Shqipërisë në një vit, sa paguon për këto. Dhe kjo duhet futur atje, mbasi bëhet ky lloj projeksioni. Mirë po ajo, për shembull, ministra isha dije këtë nuk e sqaronte si duhet në Komision Ekonomisë. Në qoftë se dëgjon një specialist, i thot ministerore, nuk e ke në rregull, se që ai është borxh. Po ti thuaj publikut që është shtyrë, nuk ishi me njerë, sëmë si që është një kredi, që unë për shumë për dërtuar një rrugë të asëm të baltrej, duhet marë 150 milion euro. Dhe ja marë edhe ky është borxh. Ky është borxh i shtyrë. Do me thënë, tjetër gjë është nocioni një borxhi të shtyrë, dhe tjetër gjë është nocioni një borxhi të menjeshëm. Një loj si që e ti, që i kërkon dikujt borxh. I kërkon borxh dhe merë 100 milion. Ky është borxhi menjeshëm. Por në qoftë se ti i thua që unë nuk e duat me njërës, po duat sot 100, nesër 200, 300, këj që uat një borë të shtyrë. Do me thëmë në termat kontabër dhe në termat financiarë. Zoti Binaj, si ekspert e ekonomie, duke marë parasysh gjendjen e vendit, çfarë sugjeroni ndoshta që qeveria nuk është përqendruar në investimet aty? Po ja pra pikërisht këto janë investimet që po bën ajo, po i bën me partner publik-privat. Me çfarë do të sugjeroni diçka tjetër, në një degë tjetër, në një sektor tjetër? Shiko, problemi është këtu që çdo shoqëri duhet të shtrijë këmbët ai sa ka organe. Në qoftë se unë s'kam burim tjetër financimi. Për shembull, unë jam në kufit rreth 69%, do më thënë të borgjit publik në raport me GDP-në. Institucionet e kreditimit në botë, si që është banga, fondi monetar ndërkombëtar, ose banga europiane e tjera, nuk më japim më kredi se jam në këtë kufi. Atëre unë që do bëj, do përdor në formën tjetër. Po jo se s'ka i vesime Shqipëria, se Shqipëria rrugët po i bënë. Po ti mund thua që, po ja, këto PPP-t mund t'jenë me koso 30%, 20%, po sigurisht që do jenë. Pse se thash është një loj borgji i shtrirë në vite dhe nuk duhet bëhet llogaria me një herë. Pse? Se unë vërtet do përfitoj një aset që mund shkoj 225 milion euro, si që është rruga Arbit, apo rruga e kësaj tjetërës, kthesa e Mirotit deri atje ku shkon, apo kjo tjetër e Dukatit, që bëhet gjithë kjo diskutim, e përfitoj me njërë asetin, dhe nga kjo aset unë do filloj të marë përfitime. Por në një një kohë shtyveria ti në kraun tjetër, kjo është balanca, unë këtë do të shtyvej pak e nga pak. Dhe kjo është ndryshimi madh që njerëzit duhet të kuptojnë. Dhe jo ato gjërat e tjera që kjo i kushton shtetit, jo ka korrupsion. Ore, korrupsioni dihet që Shqipëri, se ndryshe
Europa nuk të thot ty që një nga prioritetet është lufta kundër korrupsionit, një nga prioritetet është administrata, një nga prioritetet është lufta kundër evazionit, këto dihen këto fenomene. Problemi është masa që ne duhet arrim në një standard, sepse evazion fiskal, korrupsion ka dhe shtetet sot që janë shumë përparuara në raport me ne. Jo ne që kemi trashëguar një kulturë të korrupsionit edhe nga sistemi turk e tjetre tjetre me radhë, që të mos i hymë kësa historie, sepse po lexoj një libër për shumë të një për Balkanin, do më dhe si e shikona e Balkanin, është një studuse bulgare, që po të shiko që atë, do më dhe këto fenomene kanë qënë që lasi e vazhdojnë tjenë. Njëriu është një qënje tilë që gjithë një do të synoj një gjithë si takon. Po të lexosh politikën e Aristotelit. Problemi e që shoqëria me rregulla, me ligjet e saj, ta bëj sa më të kufizuar këtë, në mënyrë që këto të mos kalojë në ekstrem dhe të thundoj në një shoqëri vetëm moraliteti. Pikërisht kjo është edhe qëllimi edhe sot i reformës së drejtësi, apo i luftës kundër korrupsionit, apo deklarimi pasurisë, që njerëzit kenë një lloj frikë. Nesër, për shembull, mua bom doli që unë se ju sikoj do të pasuroj edhe burg. Kështu që këto e përnda janë këto regula. Kështu që unë them që në këtë këndë vështrimi, unë them që nuk duhet të shikojmë thje zhvillimin e Shqipërisë, do më thënë bardhesi, po duhet të shikojmë pak edhe me njërat e Ilberit, atë që thotë Platoni, që dhe në fund tuneli duhet të shikojmë dritë. Ose atë që thotë Papa, a mos shikoni pemët që bjenë, po shiko pylli që rritët. Në tërsin e vetë, për shëmu, shoqëria ecën, pse, se kjo është shoqëri liberale, le të punoj qeveria si të dojë, unë do vazhdoj të punoj, unë jam individin i qëndër shoqërisë, nuk jam diktaturë që shdoj gje kam nga nartë, unë mendoj, filloj, unë jam trektar, vete në Kongë, marë goma, i bje Shqipëri, i shes e tjetra. Politika, përndaj, në kushtet e një ekonomie dirë tregu, shteti ka rol të tërthort, nuk ka rol direkt, por a i, me politikat e ti, o e shpejton, o e nga tërson, por në vënd nuk e qon do të asjëherë. Dhe kjo është dikësia. Pra, këto janë të mirat e një modeli ekonomik liberal. Dhe këtë se cili do të aketë. Por, problemi është, jo unë, si opozit, krikoj ty, sepse këtë se ke bërbirë, do të bësh akoma më mirë. Ose të tem të akuzoj për korupcionet tjera e tjera, por, akuza, kur i bëna një akuz tjetrit, për shumë unë theme dhe gazeteria, në këtë pikë duhet këtë barë prove. La carta canta, thotë italiane. Në qovë se unë nuk kam një dokument të kem, unë nuk mund them do të ty që ti e hajdut, ti e vjedhës, ti e kriminal, ti e... Pra, nuk jetë ti që e bën, ti e bën. Êshtë ka organet, do thua që i boja dhe organet gjysore nuk funksionë, po miro do t'i bëjmë funksionojë. Ky është problemi. Por, kur unë t'akuzoj, me hajdutri, me vjedhi, me tjetër, si që janë deklarata, jo janë vjedhur 100 milion, po si u vjedhë ka 100 milion sigurime shoqërore në administratë, kur kjo së është e vërtet. Po nuk shkon, nuk shkon edhe, si them, unë si profesionist nuk përdor kur lafe tila, po s'pa ta barë prove. A, kur më delë bala e prove, s'tu më delë dokumenti që a i ka vajtë thesar, ka vjedhur 100 milion, atëre po, zotri, unë do t'akuzoj për vjedhi. Ky është problemi. Por jo, dhe me thënë, duhet si të them, unë për vetëntime si profesionist kur i djoj dëshpërohe në kuptimin e vërtet fjales, kështu që duhet kemi një etik në komunikim. Unë nuk jam kundra saj që të mos i ngrëm problemin, mos i ngrëm që 20% e të ardhët buqetit nuk shkojnë në atë dhe kemi të bëjmë e evazion dhe si të luftojë, ose luftën këtë në korupcionit, ose luftën përshëm për të deklaruar pasurit, ose për të formalizuar. Të gjitha këto janë në rend të ditës dhe në programet politike që mund të kemë partit, por jo me akuza pa dokument. Faleminderit për intervistën. Ju lutem, ju lutem.